na keoni tyne kena përsërit me mijehe, po edhe një herë sa për rast. Disë ditë, disë ditë në bu. Nuk po e di, më stani. E, qatë. Gjodin, dren e din. Së është tjera, borë, borë, sa arë këna vjetë vashkë. Qa është të vashkë, e po mijen dhe nese. Ani profiz ti, nisja e pora edhe kalzona, dajmë rëna. Hajde. Hajde. Hajde, hajde që është të zemër. Moskot. Hajde. Mova se. Ashtu. Hajde, Gjodin. Dilë që të njerë edhe qërë tash, qërë mirë, të të e pëshajnë. Uf, shfarë femë, ne e morëm dhe shto? E morëm që bëllë mirë këtë. Po shëfer, mos e delë vene pa venë, këtë një ka stacione, përshë që dhe ashtu vonëm. Me të e se kjo është punë e jam, jo. E ti ku me nërë. Hajde, vo, fa. Ka sa unë i feme me kiturë. Qaj ke thonë qërë morke? Relax. Relax, e që? Ha? Original. Po të rëgjë, qërë të 3 euro e kumë. Po qërë të pimarë është e feme, ta? Qërë, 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 qërë. Ili të zi e kërë. Ani, ati shka? E që nuj? Po, sa e ti mu një që. E që nuj, ta? Ha, a jalla kote drenë, ta? Po, zhjë e s'keshim. S'keshim, po s'ka, o s'kerke. Po, Richard unë atë që kjo ka herë rëzeshëm, Richard unë. Anina, Anina, që t'ja, që ashtu, që ashtu, që ashtu, që ashtu, si t'je vitëm është një shasikin të në ti dhe t'vina, që ashtu. O, që mësë të dire, ka dole! O, s'kam pare, bre, vallohi. Sa pare ki? O, vallohi, vishë sa për autobus, bre, pasha. Sa janë? Sa, sa për autobus, sa janë? Sa biletën me pagu. Sa janë, hajte, letë zaj atu, sa, se e rrëhen si tu, qëli? Sa dhe pajnë, dre. A, mirë. Në kam, ati... E jam mësës. Mësës? Po. Ta shka një avrit në duket. A i nga kreacin të nga hapa e rritin, rritin, bës për rritin. Po i fesnik e shërë rrit e hangula. Ti shoferoga, këshirë për para, mësë shirë për mas. Qka ki i ti në perspektiv tash? Qërë, une po kom qef edhe pa bojnë në që kom po bo minister. Po bo minister? Po, sër. E një bofsha minister. O pasha zëfën, që tërë hajdite, unë se këmë e pospore për vete dhe për juve. E mirë, e tarë që s'kine? Ku janë? Ku janë porët? Janë poshtu, nëllë porët janë, nëllë. Kundre nëllë? Nëllë janë, nëllë ka e porët janë. Kumbre në të nëllë, që të diku nëllë? Ja, tje nëllë, nëllë. A, të nëllë ti? Nëllë ti kanë porët, s'ka këmë poshtë heqë. A, për që ta ti për të mu po minister, a? O, vëllaj, për ju kam me posë, lirë për mu, a që më s'kima. Do më thonë, viqë që më thonë, besa, ku të bosh minister, për na me orë të ti më... Iqë më dhe zvese, për ju kam me posë, iqë më s'kini gajlë. Qëka thua pore je? Jem intelektual. E, për i poshije, ti ju shpete e qani? E, u tuta, u tuta, vëllaj. U tute, u tute. Për më duke, e, dret, shka pa vjera, bre? Për që era, për vjen, bo. Era për që? Kom po. Uaj, fiz, a pa vjera, bre? Fife, era stërvin po vjen. Stërvin, ko, putu. Kërkoj fori se t'kanë t'jerë pun, se poshije që nuk i t'i pash një diri keq, meri që tu 5 euro. Për mua? Po. Edhe shko atje që shi thujë mërkullohën kërë të... Lavash! Lavash, lavash, bravo!
mrena jashtë më të lëvë mirë krejt, e ato tjera të shka tjesin, shkëpi shpije edhe qashtu. Pra, drena përshkojmë, edhe ngosh ka pëtë thëmë. Fjolla, fjolla, është? Ja, pa dhe zhe, se si të bëj pare, kom ju firë. Hajde, pra i valat, ti. Pa zamba, keq. Shkëpi roga, me ngungë e me këshyrë, kom e këshyrë. Këshyrë atje për pora. Në boshë? E, qashtu. Qatje ku na ke morë, qatje më na këthy. A mërë e vesh? E kejse, u boshë. Edhe një hese sniva. U boshë? Qashtu pro, a, po nga ishe ti. Vë e fiz, hajde, po bohëm gati e po dalëm, po shkujnë. Hajde, vidi, pridim qatje, pridim qatje. Hajde. Po hajde ti njeri mo. Hajde o bom. Se, ka dole. Se u dhët bitha ti se, zbon me rejt a i farë shoferau gatu. Sa pare i murt? Pare qërën nuk sa i murëm dren. Aste njo. Hish as njo? Hish as njo, bile minus jem. Po në me dole jem se kër rent. E po fiz, e po e të varë atrashin, intelektualin. Po? E, a i tha. Paret nuk jenë pupën, tha po jenë paret nalë. Qishu, qa po një? E qa po këshirë një nalë? Po dhe nalët jenë paret. Fash nalë, po jenë havo. Paret nalë, te atat mlajt, atat mlajt, pupli rëpitolo. Mi po është një mje që mas një përma mërmenja, aj nalë aj mërën, aj. Po tha se komu boj, komu boj madhë, komu boj deputeta minister, edhe aj tani mojit, e komu në thyrë, edhe qafer këna me, a po besën e ju në Moj i mëtë. Moj i mëtë? Hajde, shkëm për shpje. Mirë dhe mëtë i mëtë.